D-ne shrengaye çıkabone. Bravo. D-ne çıkakebo. Bravo, Rehena. D-ne çıkabone. Bravo. Gre? Ajde, ajde. Evo pak. Čekaj, kaj bo, a? Ehiča. Kovoš malj? Čekaj, kaj bo? Zira. Gre, d, ne, štrengoj, gre. Bravo. Dë, në, ngreshëm, levi zë dhe onësh, grejnë, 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 grejnë. Që ka bëne, lërgove, zërra. Uj, më shumë. Dë, në, shtërëngoj alpi dhe ngreshëm. Lëzov. Që ka bëne? Dëvje. Bravo. Grejnë. Ehe ka. Dë, në, shtërëngoje, tërheqe shumë. Bravo. E ke hek vetë? Bravo, likse. Tëre, dë, në, dhe vizionësht. Vizionësht. Dë, në, shtërëngoje dhe tërheqe. Hajde, hajde, hajde. Edhe pak, edhe pak. Qka ke bo? Bravo, mare! A që shtu li? Bravo, Liksi! Tre, dë, në, e lërgove? Bravo! Dalë të shof? Bravo! Kusht dhemi? Bravo, ditëria! Ne! E lërgove? Tre, dë, ne, tërheqe, malda. E lërgove? Po. Nalë të shofim? Bravo, princesh! Dë, ne! Gre. Gre. Qa u bëgë bëgë? E jike? Larko ajde? Jike. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Nalit, bravo. Tre. Dë. Ne. Uj. Uaa! E jike! Bravo, anda! Oje! Dë. Ne. Ngrehe, Doana? E lërgove? Nalë të shofim? Bravo! Dë, në? Gre? Gre shumë? Bravo! Dë, në? Gre e kërë? Nalë të shofim? Dë, dë, ne. Dalë marë të shumë. Bra. Pe. Dë. Ne. Tërheqe. Edhe pak. Bravo, Sihana. Dë. Ne. Nalë të shumëm. Nuk e mujtë, shëfë mirë. A, është ato? Bravo! Dë, në, shtërëngoje, tërheqë. Bravo! Dë, në, tërheqë?
Shumë, shumë. Shumë. Largove. Çka ke bo? Eqa. Nalë të shokë. Dë, ne, mira e në arti, e largove, e, dë, ne, të shërëngoj, të rrheqe shumë, nalë të shove, bravo, tre, dë, ngre shumë, s'ka ke boa? Like me. Kost? Ja. Dhe. Dë. Ne. Edhe pak. Tre. Dë. Ne. Shtrëngoje. Edhe ngrejë shumë. Hajde. Hajde, edhe pak. Oh. Ku me domi, ku pi domi. O, që domi këtë karë? Liri, që rëkosh domi të përparësja? Që që tash doktori, ka për me dur, afroj që të kamera? Bravo! Bravo, dirë, na e të shabobi domi? O, bravo! Tre, dë, ne, të rëheqë shumë. Hajde, hajde. Nga dole, edhe. Nalë të shok? Bravo! Ne, ngre. Nalë të shok? Bravo, Eren. Dë, ne, shëngoje, të rheqë. Tre, dë, ne, tërheqë isëm? Edhe pak? Aja! Qka bone? E ka bomen. Dë, ne. Greje shumë. A po qona? A për mund është doa? Po! Lajnë dhe të në takë? Në që e ka? A për zanë dhe onë, jo? Do. A e lovë i doa? Jo! A të të lovë të kama? Jo! A të më bëtë në tiste? Jo! Kur? Do you want it? Apo në pak gojën shumë, apo i gojën shumë. Bravo! Okay.
them, yo. Goraya pasto with his hunger that he got it. Ehrlich, aber in Bahn ist das erstmal ein Rekord in der Rohr. Schüttet. Bravo.